Tash e merr. Tamam. Po çka të them? Ti si rrjedhi tema. Veç, të që një gjënë tonë për atë ditë, në një farë mënyrë ngrej gishtin kundër me, më thonë, ti i ke shkaktu presion asaj për me i ba me thonë atë gjendje. Jo, një farë mënyrë, ai ty ti ka lënë faje. Po pra që është faj jem, që unë të kam bërë ty presion, për me mbrin atë gjendje. E ja ke thonë ti kështu? Qysh? No, Se që është të flet, kush o ka fol? Lundrimi. Qështu është të thonë? What the fuck? Që ti ke fol me ta, e ai ka kuptu që realisht presioni ta kam shkaktu unë për ti me No. mbrin atë gjendje. Unë jam Ama unë realisht atë natë se di që të kam bërë presion. për kundra se unë s'po di pse Lundrimi. Kemi pasur shkëmbimet e fjalëve. se Lundrimi ta po pas ka thonë krejt mrapsht se Ludo po thot që ti ki faj, që unë jam ku në qatë gjendje, unë i thash, tha se ti më ki bu më presion qëtu të shtrati, tha, unë i thash unë s'pe maj men, unë i thash në momentin që unë ja bëj një padrejtësi dikuj, në atë rast Klodit, normal që ai reagon, kur unë i thom diçka që si vjen mirë. E tash te ti nuk lëndim, se tha jo, jo ku më ngushu me vëmendje, i thash, hajde E çka pyeta kena çka po kena thonë sens ti. Po, edhe folke fjalë që si ku më dëgju, që realisht nuk pe dishna që i pas ke pengon thonë. edhe fakti që na po flasim në 5 natë shumë ti. Nuk e kuptoj çka mundet të pengu vëlla. Ai po mendon që kamerat s'na rrokin, ai Na, jena kem para kamerat që ka është e drejtuar, gjithçka ka. S'është që s'ka. Unë sinqerisht jam prek, ama unë nuk e di që të kam ushtru presion këtu. More Klodi, unë nuk kur, pa më parasysh a u kon presion ose u kon, kur nuk mundesh, nuk guxon me drejtu një njerit me gishte dhe me thonë ti ki faj, ti, Jo, se ti ma ki bani shkaktu Lundrimi. gjendje. Mu ma bani. Nuk është në rregull, kush ta bani? Lundrimi. Që unë e kom thonë, a? Për mu tha, ti je shkaktari tha. Lundrimit tha ty? Po, ja sa i gjendje të Elionës. Pse? Mu sinqerisht po më vjen shumë rëndë. Po normal, edhe është rëndë. Përderisa nuk të thomë unë ty pse me të thonë këta. Lundrimit e tha. Po, edhe një farë mënyrë ka shtu mënu me sjell, të me që ti nuk ma thu mu, sepse you care. We both care, po. Unë shumë kom fol me Ludon, edhe të kom thonë, Me unë... Lundrimin, jo, po të them për Lundrimin, se me Ludën s'folëm. Pa Lundrimi u kon që aty, për që ata po që ditë na, se që aty u kon, dikur u qu edhe vazhdova në me Ludon, kene, për një me 2 orë më duket kena fol. Ai po më Edhe mu lodh goja dikur. Unë i thash Lundrimit, Edhe i thash aty- Ludës. Aty ngre akuzë ndaj me, i thash, i të ma drejtu gishtin mu. Thash, pa marrë hiq parasysh, pa konsideru hiq, unë mas pari si jam ken. Edhe jetu më thonë që unë ja kam bërë Elionës atë gjë, pa ditë i thash ti, as pa ditë bisedën, as pa pa kurrgjë, pa ditë kurrgjë. Është e padrejtë. Po normal, Është e padrejtë, se unë me ty, edhe unë kam pas mendimet e mia, po sepse unë jam blloku te ajo bisedë, masa një ditën as nuk kemi, as kam këshyr, as kam fol, sepse jam, okay, edhe unë jam prek, ndoshta më shumë se sa u dasht, jam prek, edhe, qysh, pa deri në darkë, kur fal me jashtë, që ti rekuptova realisht, sa keq e ke. Edhe unë jam ken keq, po ndoshta, a din, kur dy persona janë keq, jo gjithmonë ti mendon sa keq është tjetri, po nga mas pari mendon sa keq je ti për veti. A kupton? E mua dhe më ka shku mene që like, thash bile edhe kur ma thënë atë fjalin këtë, like, thash natën që falë, a je tu lujt a çka? Se realisht e mendova, okay? Edhe është i mendim që unë e pata ditës, se tash s'po di më. Po it's okay, nuk po të... Tash të në të njëjtën gjë kom bo edhe me ty, edhe unë kom, apo kupton, amo që unë besoj që ki me pa njësër besedën që e kom pas me Ludo. Edhe Edhe na mas pari I was so raportin tonë, fair, nuk e kom, qartësojmë na. unë thjesht i kom thonë se ai janë ku hini e ku dole dhe për një me 2 orë jena sillë në të njëjtën pikë. Ai thoj këtë diçka, unë i argumentoj që ai prapë e muaj ka ato të vetën. Edhe i Se kom thonë, ai të vetëm gjë që do me të prej nesh është që mes nesh është lojë. Mu më vike me kesh kur e thoj ke ai, Po, se okej, po që jo vetëm ai, se edhe jo, ai, Lundrimi a është din një çka tjetër thoj ke ai, thoj ke ai, Klodi doj ke me ta shky, me ta kthy. Po, se ku çova me Pasha kthy, zotin, ai kthy. tha, Më po që- ai tha qështu të ka kthy. Edhe mu më vike me kesh. Unë kam dalë 3 herë me pi cigare, Vetën qetë, bile e netrit tani kur dole tjetra. A dhe qyre, Ej, Klo, mos tani që je nuk kam shpërthy pa. pak qëto, po që je këthy pak egër, po që s'ta kum jep edhe në materialin, a je ka kupton? Tash se, Po, po, mas 2 minuta edhe kesha, më se po kesh. Për diçka, se di veç, prap se prap. normal që këta mundohen tash, Po, di A se dhe- ku e kanë hallin, po edhe unë Mu pe di. po që pas të lëndrimi. Se s'po të më kuptu, po do më menu që është lojë. Edhe që kjo, Everything is a game for him. Sidomos nga ana jeme. Edhe thot të hapësira keq kuptime, një, një. Tash, jo ti ke mujt me kuptu, I get it, but unë jam ndje mirë me ty, edhe në të njëjtën kohë, as nuk kemi flajt bashk, as jemi puth, as kur gjo. Tash, hej, thjesht mundohu, edhe prapë jena të folë për para 3 javësh. Çka mund sa ma, Sa më çka? sa ma sinqert, vlla, edhe sa në tjetër, sa ma, Unë ka, unë kam thënë me 100 që jam ndje mirë me ty, po kena jena mundu me këput atë pjesë, edhe me majtë raporti shoqëror. Tu po, majtë raporti sepse, shoqëror edhe kemi në të pas marrë parasysh, që, që, pa marrë parasysh, sa biseda kena me pas, që të mërë s'ko mu zgjidh sa, a je ka kupton. Edhe është shumë pa lidhje me ngucë që atë pjesë hala, se nuk, edhe nuk, Unë për qëta unë jam prek. Se një farë mënyrë prej në lavandri edhe këto atë natë, kemi ngucë pak një pjesë që na vetë e kemi biseduar me qenë po, amo, veç një sekund, a din që reagimi jot realisht, Ja, s'po di. A din nuk ti, unë, tash të sene që e kom thonë unë, nuk më ka përkos mu me thonë, apo kupton, nuk u kun okej se të kom bu më ndi keq, po që E mendon? u kun diçka që e kom gjujtë në ajër veç hajt, nuk u kun pa aty prap nuk je ti shkaktor, po jam unë, apo kupton? Nuk përse e marrë unë që ashtu, ajo është gjë tjetër, përse ti, a din, I know, po. tash ti, a Më din, thonë, më kemi shpresa për lidhje. ti, It's too much. ja, Ti e din vetë që për shembull unë kam dalë prej tu, kam mas pari me fol me një person. Edhe këtu për lidhje. As ti mu. Se ti nuk pozitiv e që të dhe vetën, po tu që i bjen mos nuk kam dhënë shpresë, nuk bjen shpresë mu. Mas pari të njerëz, para se me mendu një lidhje, diçka du të po, shumë, Mirë. Sa do që po dhe po, shoqni. Nejse, unë mendoj që këtu janë sene që duhet me t'i lënë edhe ty në dorë mi folë, se nuk e di burra, din qysh, em, nuk është e drejta jeme mi folë do sene pa i folë ti, apo kupton? Nuk, e, se, No, I know, po, kështu, këta sot që mendojnë I know you know. Okay? Edhe për Po, që, për që kemi we know, na dy e dim, këta qëtu se din, njerëz jashtë e din. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Nuk e qëta unë them nuk është Që, azu, beson, mos, a din mos e, Azo. mos e, Unë si ishte di që s'du me lëndu kërkan, po në të njëjtën kohë që ti vjen këtu për shembull dikush pre pëlqim. Mas që jena kanë shok, edhe unë që ndihem mirë me atë person. S'po du s'me fajsu veten bre. S'po më duket si më do të më ndjen faj konstant. Sepse no, është... po marrë parasysh sa ndilikume është situata se normal ti hin këtu që je në lidhje, Unë mendoj thjesht që njëri ka hec me emocione, apo kupton edhe Po, s'o okay. ama në të njëjtën kohë edhe s'kemi. 'Cause, I mean, we did nothing. Se na këto Jo, Ai bile na raportin na munu po prapë se prapë s'muj as me të pa të tu lëndu. I don't know, pa marrë parasysh këtu gjithkush në këtë situatë lëndohet dikush. ta tha Londrimi. Aha. A që shire dhe biseda juve. Pa shu se di. Ama që sen që ke thonë natën, nëse ti realisht e mendon, you have to say it. Se ti mu më tha që jo një herë. Po më shpresa për lidhje is a big word. Ti din. Wow. Nejse, edhe... Po, e Ludo, ma bëj këtë keq. Të A din që janë nisi biseda jonë? Kë Londrimi e ka nxit me labin. Edhe janë nisën, janë nisën kur ja qitën njëni tjetrit muhabetet që i folin këta natën. Edhe i tha ti, ti e ke akuzu produksionin, Kush i tha? që, pe, që Eliona po i shmangët prime-it, se u tut me dalën prime për shkak Klodit, dhe su konë smut heq. Thash unë atë natë që erdhe. Që të muhabeti i pas kam fol, edhe mas ne ju qova dhe unë i thash dyve, du të një orë shumë marre, thash shumë, edhe në duj me një shumë këtë qani, thash se përder sa unë nuk dalim prime, do të thotë që aty është diçka, thash edhe nuk, nuk është aty faj një situatë, edhe nuk bën, edhe për një me nuk bën me lon, me thonë, gjë e ma letë që kisha mujtë me bo është, e, po te i ki fajt edhe u kry, po jo, nuk është, nuk është, unë jam që dy muje gjysë që të hej, a din sa seni ka ndodhë qëto mrena. A din sa senin, jo më me menaxhu sa ma mirë edhe besoj që ja kum dal, po a din edhe sa seni më ngarkon unë, unë nuk i foli këtë seni, unë mas pari me ditë njerë sa shumë më ka marrë madhe mu me pa babin tem, o zot, ajo është ngarkesa eme ma e madhe. Apo I know. Masa ne vinë Sene tjera, po. Vinë debatet e senet që ndodhin që të mrena. Janë shumë sene, masa ne është edhe truni jam, masa ne, apo kupton, edhe nuk është e drejtë as pak me drejtu një njerit, ajo është, Ludo mendoj që mundohet dhe dikun fajin e vetë me ja gjujt tjetrit. Se unë i kom thonë Ludo presionin që të mrena, që ma ki bu ti s'ma ka bu kërkush. Kërkush që të mrena. Mos e ne ka shku të Benita me i thonë shfaqe pëlqimin për mërzu Elionën, para mena. Nuk më ka presionu ma shumë se Ludo. Para më nuk 4 herë kum fol me Ludon, 3 herë jam shpërthy në lot. Po mu thjesht më vjen inati me përdor pëlqimet tuaja për me sulmu mu, për me nxit situata mes nesh. Kjo se më pëlqen se ti je tu lëndu dikan, të Jo, s'tën. unë mendoj që kundërshtari jonë është Ludo. And yes, stop. Po besoj që me qëto llafe që i ka full, o, besom që i ka bu shumë keq edhe vetës. Se është gjaja ma e ullë që mund është. Ne, po këta po donë me nxjerr një lojë për i nesh planifikume që nuk ekziston. Okej, buj Janë thjesht emocione bre nuk u su... Edhe na që tri jave kemi me i sqaru atë raport, mësa ne që dola ajo pjesë aty, e në lavanderi. Ajo ku nxitje e ti. Po dhe u kanë e lob, e lobit, u kanë nxitje e lobit, edhe nxitje e ludos, edhe realisht në lavanderi su kanë flirt bre mos ja fut kot. Unë e pasha zë të poshtë prekun e thash rre, mos jam të të gjujt. Dhe isha me ta shiru me të ba mu një rahat. Se kur po je keq, për një vetën keq dhe unë s'po të mbroj, s'po të ruj, s'po të mu, s'po mune me të nimu. Nëse të ndihmoj, nëse baj diçka është flirt. Çdo gjë që unë e baj është gabim. Çka do të me ba? Jo, s'është. I know, po çka me ba? Që të mrena çdo gjë që e bën është gabim. Po pra, po unë vetëm po mundohem me A është gabim edhe jashtë nuk i dihet vallai. Unë mendoj që gjëja më e rëndësishme në vete është me kunu sinqert. Për një me, ma ka thonë edhe Blerimi, kur nuk të këshilloj, veç në çdo moment veç fole realitetin, fole qysh je ka ndi. I know. Ku është Beli, Alba? Ku? Ku është Beli? Your Day për një bel të hollë bashkë me Donika Loci. S'po di, oh. Hej. Eliona, kujdes mikrofonin. Për çka? Nesër gjitha këta korsetet. A më duket se e përmena emrin. Që qëtu e kom një. E... Le që ka folin për një me kom. Ama merr të rëndë edhe për i lëndrimit Po shumë. normal që është për një me pak rëndë me drejtu një njerët, ama... No. I know, po thonë je shkaktari i gjendjes, ja ke ushtru presionin për më mbrija në atë gjendje, like, kur unë thjesht s'du me lëndu kërkan. O, realisht unë s'du më një drejtu në këtë rast kërkuj, po nëse ju kisha drejtu dikuj, ju kisha drejtu Ludos. Edhe unë? Jo, ama... s'di. Besom shumë është e lehtë me fol kur je jashtë situatës. S'ki. S'ki pse ndihesh keq, në momentin që të akuzon dikush, mbledhi argumentet edhe fol. Jo, mos po i thash edhe Londrimit. Thash ti më drejtu mu, po i thash ti mas pare s'bisedën as kurgjo s'din. Po qyre tash, realisht në qashtu që ata Ludu, Ludu e bënë të merë. Okej, Ludu atëherë po, ekzagjeroj. atëherë Londrimi po bazohet te fjalët e Ludos. Unë i thash ti e ka ekzagjeruar, më duket. Londrimi bazohet te fjalët e Ludos. Pra për mua s'është rregull. Se do të pjesa jeme me ty, jo loj, jo ne, jo kënej. It's not a game. Kështu. Unë e hi këto, e kam një lidhje jashtë, mas dy muajsh e gjysë që unë as se shoh, as se një, as kurgjo përveç një thirrje telefonit. Like I had nothing, no messages. Është një thirrje telefonit, në momenti që unë jam mërzit. Njëri menon gjithçka. You know, s'është aq lehtë. Në të njëjtën kohë je në një shtëpi ku shfaqen pëlqime ata persona i sheh çdo ditë. Like ashtu normale me hi njëri në dyshime me veten. Ma kjo s'do të thotë që ti je të bë lojë. Jo, mos i bë presion vetes këtë në këtë aspekt, se se ki as të lehtë, seriozisht. Po shë zotë se ka. Ma lehtë e kisha pas me thonë, hajt kam pëlqim për një person edhe di që merrem atë person. Beson. Se po marrë parasysh çdo gjë që baj, kam e kanë gabim për dikan. Është një gabim e të bosha, ha. Më të fal. Për një me. Pa i natë më këtë thonë. Ama o të Ama- pjesa, jo të që ke thonë, like, if you really feel që të kam dhënë shpresa, say it. Ama unë s'e mendoj ashtu, ta them sinqerisht. Hm? Unë nuk e mendoj ashtu. That you like it is another thing. O, ato s'm ka një hiq. Jo, veç po them, ama se që ajo kanë. Mm. Shpresa, çfarë shpresa s'kam bërë. Come on. Jo, It's okay. se ti më mban edhe be, që s'është ashtu. Mhm. Bane be mamit tonë. Unë kërkova falje. Unë bëna besë se më ka një keq ardhje. Ose, do më thonë e mendon ashtu si që ke qitë. Po më se nguc me këtë pjesë e Ka me dalë. Jo, unë nuk mendoj që më ki jep shpresë, unë mendoj që i kum jep vetës. Në është i diku. Që e kum di. Po jo që ma ki jep, nuk është okej me të drejtu që me thonë ti më ki jep shpresë. Mm, jo, se ajo mundet më kriju edhe vetë. I don't know, this is messy. Nëse edhe të disha më thonë, mas bisedës që ju gjyta në ludos që ju ka para thash se s'është në rregull më thonë ai që shtu për shnet. Mm, thoj ke është e drejta eme më po dyshime, bla bla bla, thash po, po jo më në dyshim në sh- gjendje shëndetësore. Masa naj prej kësaj bisede kësaj edhe tha unë mendoj Klodit ka bu presion. Apo kupton diçysh pi bjen edhe pak se ai duhet të ishte me gjujt. I got it down. Po. I know. Jo veç ai. Se cili. Ua. Se do me nxjerr diçka se ju pengon, normal që ju pengon. Ju pengoj une, prezenca jam. It's fact. E po do me nxjerr një lojë që realisht s'u kanë kur lojë. Mm. Edhe një sene të mbet, po sa argumentin e kam. Edhe një sene të mbet. Ludo ma buni mu tha, aj i ka bu presion një 18 vjeçares, në momentin që folke për veten, kur thojke, më veke thojke, unë çka do që të them ty, unë dal keq, pse se një burrë ka i fol 19 vjeçares. I thash, e pse kur fol për veten, konvenon me thonë 19, kur fol për Klodin, konvenon me thonë me bu halo ma të vogël, konvenon me thonë 18. Po, e realisht ai të ka pa presion 3 javë të të thonë pse po i shkon mbrapa djalit. Mëse ne i ka nxit Benitën me bë të njëjtin sen. Ludo knaqet vetëm me dalë unë me thonë po unë e Luana kena baloj. Ma mos mundë me pranu diçka që nuk ekziston. Po në shpresë s'mu i mi dhonë kërkuj për kur gjo. Ti shpresë vi vetës. Unë shpresë vetë femna jeme edhe kur s'mu i me i pa premtime kërkujt as asi gjo. Të marrë parasysh që shkon jeta, që rrjedhin situata, që shkojnë gjanat. You never know. S'munesh. Sti. Thjesht s'du të lëndohet askush. Ai le gjithmonë e qëto e kom përjetu edhe une me qëto vjetë se i kam dikush le gjithmonë ti duhesh me këqyr vete në radhë parë, masanej kush lëndohet, tash janë do lëndime që nuk mundesh mi anashkalu. Janë do që mundesh mi anashkalu, janë do që s'mundesh. Në këtë rast nuk mundesh. Edhe në momentin që s'mundesh e këqyr veten e tonë, vlla, interesin tonë, Po dhe ma po jo këto. jo normal. S'po dija ma, s'më duket logjikshme. Hm? S'po më duket logjikshme, po thom me zgjidh këto. I'm not that kind of person. I would never. Mm. Zoti na ruaj. Që vesh bëhet të merë për se cilin. For you too. Mm. Më për që të them, të di që mirë këtë sene që shmunesh, për më thonë që të kam marrë shpresë. O burr, unë të thash, për një me nuk u konë okej që aty. Realisht, kur ngri kry, edhe veç edhe ti si duk mas përhishme ma bëhet pyetje, shumë pa lidhje, se s'ta thash, ti e riktheve, e Ma you said bëve it. pyetjen dhe unë e ngriva You said it. Mos ma ninë, se s'po do me qu luft me ty mo. Seriozisht, nuk kemi nevoj. It's not between us, lufta. E kom dhe qysh një ndjesi që prime një. Ama I, I won't let that affect me Mm-mm. anymore. U kry për mu. Sa qetë jam, për një me. Për mu u kry. Like, that was enough for me. More than everything else. Këtë le me në kuptu që dikush e ka kuptu që s'u kanë loj. Thjesht situatë e vështirë. You was so funny. Po bre. O, më kam mirë. Me i pa pas dy konope më kish lidh. Ama, Me you know, kërë kali. ama ti e din. Ama që ta të thëm me pas të është me pa loj. A e kuptën. Sa leti shkon. Me pas dasht. Që sa më vike inati kur mësoj edhe të jetu lujt. Të ba loj, oh my God. Far loje, bre. Edhe s'jam pasha sot, nuk jam tipi që për një pëlqim, nëse dysho kështu, pësaj për një pëlqim e këput raportin or something. I would never. Like you try and make things work if they can. Ama këtu mrena ka të me qu njëri tjetrin. Se më vetëm më kanë thënë. Like, Po edhe ti je ndi mirë, apo kupton? po normal do jam ndi E, mirë. Ama, nuk është që kemi pas diçka. As normal, like, si shumë, se si shumë. It's nothing. Beson, kishim pas diçka out of normal. Në shpi. Njëjtë edhe më. Unë me guxu me kesh s'po muj mo, se me këshy dikan me kesh, është flirt. Oj, sot qaj lava. Klodi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Kur ma pan, ma kanë përshkru që ata në lavanderi si flirtim, o zot. Që s'dul biseda aty, sepse ti ishe prek. Ama dhe se që tha lavanderi te, që tha labit e du. Po edhe ato e morën shumë, u munun me kthy në dashni, jo. Kur thot labi e du, edhe unë i thom po e dëm, po ti s'mundesh me dasht ma shumë se une. I bjen krejt të ndrysh, se me thonë unë I know, e but du still. Klodin. Nëse vjen prej te, të di që kesh pas Ani, pëlqim, ti po din s'o si e kam marrën. amin, vallai, se unë mendoj që çdo njeri e kap qysh don vet. Nëse këty nëse diku i ka menon, me menu se e kom thonë në mënyrë dashnisë fill, okej, merr në bane. Unë ma shumë se me thonë qysh e thash nuk muj. Tash e dale çkyna jo. Edhe normal që dua vlla si njeri, ai ka kupton. Nuk është ajo se di fjala du zbutet, ajo nuk është veç Pse bre, dojnë krejt me na po bashkë? Why? Outside, everyone. Nice to lezetshëm. Click. Po, mirë. I, I don't get why. Realisht pa pas... Çfarë? We don't talk about that. Nejse. Marove edhe ti të pi edhe s'po më lëshon asnjë. Qëta është për të një? Benita më tha diçka ma herët. Çka? Ju dy tha ndjeni diçka, pse nuk e pranoni? Çka? Ndjeni diçka, s'di qysh e tha. Ju dy, po s'e keni pranu. Çka? Ndjeni diçka. Për njërin tjetrin? Po, diçka të s'di, s'jam i sigurt veç diçka e tillë, më duket, s'jam i sigurt, pa dit, pa e pa prapa, pa e një. Po Klod. Jo, bre, mos e fot këtë ndini diçka, it's a big word. Është shumë e thellë ajo, Me po thonë me ndi diçka ti është. duhesh m'ja nis për një me kam. Jo më ka të them si shoqe pa najt bisht. Vlla mi pranu do sene që janë, edhe mi fol do sene që... A je ka kupton edhe ju, veç mu shmang se ti nuk je këtu kuptu se ti je ka i shmang të sene që veç kuptohen vet, a je ka kupton ti veç po del në bllof me veten, për një me kam. Ju nuk jam ka ta gjuj as larg, as, as afër, as qështu qysh, është jam ka ta them. Ti dush pa më parasysh sa shumë a, pe, a, je, a e ki bu a, me dashja, pa dashja, mira, keq, vlla, duhet me pranu edhe të mirën edhe të keqen për një me. Se veç bosh i a din qesharak, ndo sene, jo në gjithçka. Edhe besom që më vjen shumë keq për ty, se për një me nuk është e lehtë, pasha zotin ju. Edhe mu më vjen shumë keq se këta për një me s'pe kuptojnë edhe bashkë mirë. Edhe veç për faktin që unë e foli ma shumë edhe ose di mu shprej ma mirë, nëse nëse ti ajo nuk do me thonë që duhet veç mu me më kuptu, jo. Po, esenca është njerëz që i ke afër me të kuptu edhe unë të kuptoj. S'di. Beso më shumë vështirë. O, Zot. Pse më vrej situata? Mos thuj pse, se përgjigje nuk merr kurrë, sa herë që thush pse, po prano. Qysh është edhe mundohu me nxjerr më të mirë. Always. A, Limi, Limi u konë shumë cute. Mos ti, kur s'ke dasht me, kur s'ke dasht me largu, ka va. Prej kuj? Atëra po që, që flas në pas. O, vlla, unë kum dash, po për si s'kum mujt është diçka tjetër. Se për si s'kum dash, vallaj kum dash, me, me shpirt bile. Po nuk më me tha, për, për një men, nuk, kur realisht në ditë me dikon mirë të ngrej edhe vetë me najt me qatë njeri. Edhe ku me shku kryem kryem. Tash se Oj, sa të Që kam ba, mëre une? Sa në s'ke bo, je shumë vetë vetë. Mirë sa femra u dashuru garant, sa femra të ti. Se që kjo aparat i hygit nuk dridh. Si që ka më po. This is messy. Se ta për se ta vëzba më haru që janë në një format që jashtë. S'ka të bëj hiq me jashtë. Po, Ja. më varet. A din të sa fake je. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Menoj, se jashtë veç çka je, a din nuk mundesh me ndryshu shumë përveç se je ma qetë. No, veç po thonë realiteti që është ndryshe. Po, është. Jeta është. Jeta. Shumë ndryshe. Bo. Si pse jeta jeme për një me gjithë kthehet në serial turk, vlla. Pa dha dhe jemja bo. Gjithë. Qysh kam hi unë këto, qysh dalit, sa... S'ki me i dhanë shpjegim vetës. Pasha zotin. Alba, a janë hap perdet? Po, janë hap. Okej. Ndalon për jashtë se s'marr du të frym këtu. Ke cigare të ti? Në gjep jam. Ne kisha pi një dhe një kafe. Gjakova kuqe. Pse e kuqe, unë e them se ka dirë gjak shumë në luftë. Ajo lidhë me dashni. E di se të them jam e hiq s'ka dash me hi këtu. Pse Klo? Jo kanë dy aty. 3 muj. Fakti që jemi shqiptar, e me shqiptare, cause she knows how si e kena na shqiptarët këtë gjë. Distanca e madhe, dhe ne ja kemë mësu çdo ditë atë në telefon, në telefon. Edhe Mu po si jemi. Edhe distanca, se as nuk jetojmë të njëjtin qytet. As atje. Se a ki larga? Na 4 orë me tren. Oh. Bo larga paske. Ama për këtë arsye din edhe pa marrë parasysh atin sa kështu e dujmë njëri tjetrin. Sa pa marrë parasysh sa e dujmë njëri tjetrin. Sa i ke. Alo nuk i kemi bazat aq të forta din. Mm. Do më thonë, nuk jeni kun edhe shumë gjatë në lidhje, apo? Jo gjatë shumë jo. Ja. Normal, a din, fillimi për një me është gjithmonë shumë i zorshëm, ti ta gjosh një gjuhë të përbashkët edhe ti e ki bazën e fortë. E, Po që se për me pas një bazë shumë të fortë që me thonë për 3 muj pa një person duhet kohë. Se krijon me do muj. Ama still, jam kanë aq i bindën që it's gonna be so easy. Ama it's not. Zi edhe mu çka ma ka qu zoti me hisi vjet, isha i vitin tjetër. No, po, No, në realisht jam shumë e lumtur që i Po, a din, masën edhe ku s'm ka shku menja. Sidomos 2-3 javët e fundit. S'di asë. A ki shpresë Klodi mu kthy me to? Mu këse po na bashkë jena, s'është Po jam. du më thonë, me dalë edhe mu sqaru edhe me vazhdu me to? A mendon që nuk ka me të prit edhe shumë mirë? Ti Realisht. bes se di. Si të njëjtën di? kohë mendoj, why is she... Si, po... Që për shembull, vesh një thirrje më ka ardhë. Unë me të thonë drejtën, nëse unë pe kthej veten, nëse mu më kish ndodhur që kjo gjë, Nuk ishe këtë. A? S'kishe vazhdu. normal që ju, po a, prap edhe nuk në televizor nuk e kisha zgjidh, zgjidh, apo kupton? Ah, no. Apet, unë mendoj që unë edhe Labit i kom thonë kur i ka ardhur mesazhi i Matildes, më thonë what the fuck, a din kur një tem unë pa më parasysh, apet burrit tem ja kisha majt krahin në mënyrë sy tjerëve, apo kupton? And she did it well, apo kupton? Po dhe That was për pas se nice. prapë në të njëjtën kohë nuk mundem me thonë që kam bërë diçka tradhti a din. Did I? Jo fizikisht jo, po tash ti As me ndjenja ka. Hm? As me ndjenja bre. Fizikisht as me ndjenja tradhti. Okej, ti e din veten ma mirë. Ndjenja. Ma po se prap nuk sqarohet këta ajo pjesë. That's why it kam thonë edhe ty, like, we're friends. And I think it's është shumë ma mirë. Se nuk është nevoja mu lëndu kërkush. Më kupton? Se si të lëndohet një, lëndohen krejt. Kështu që... A doni? No, faleminderit Alba. Jo, faleminderit. Me që i gjetët ta këtu të muri, apo me ata gjilpërat atyre? Mhm. But you liked it. That's the problem. No. Yes. For me. A për ty? Unë me Hygert. Pse? Ursula, Hailey. That's what gives emotions. kush ma ka marrë çakmakun, më çmendën me këtë çakmakun. Cili është ndryshe. Atë për heqjen e pikave të zeza e bëjnë me dorë këta apo me mjetën? Me mjete kishin edhe me krema. Tjetër që bënin? Gjithë çka moj Alba, çka s'kishin Çka s'ban Alba? Çka s'bojnë. Nuk s'di me t'i numru trajtimet që i ban aty. Sa maqina më ka ardhë mu sot në ftyrë, sa drita, sa... Ki mu knaq. Se da jo radhën e kalume në knaqe shumë. Mm. Na duhesh edhe një për heqjen e pikave të zeza, se na janë mbledh shumë dy muj këtu. Sa keq kur e nis këta dhe s'i ndalon dot. Ku pika të zeza bëhet tjegël, lëkurën e ke shumë të mirë, qa flet kot, po. Unë është prish shumë lëkura. Mm, unë e kam më të prishun. Ku bre e ki të prishne, mos një E kam pas akoma më të pastër. Tani më kanë dalë pikat e zeza shumë, në një akne tek këtu. Tash ti hek, mos tani. I pastër. Tash ti hek krejt. Na, shumë të mirë, pasha zotin. Dhe ju nuk është se keni atë shumë, se edhe ju keni thënë që këtu ju është prish më shumë. Po, jo, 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 këtu totalisht. Unë e kam në... Më pashë në klip aty kur u ba rrëfimi, si keshe në fillim klipit e si jam tash. Mu s'më duket, po një kam... Se njoh veten. Në... Edhe jeni dobësu shumë. Unë e tepër. Në gjithë. Your day. Your day, sa dhe ja të them, your day. Edhe pak tash, tash që ka metë shumë. Shkojmë ma shpejt ditë tash, pa marrë parasysh edhe. Fund mujt jena out. Fund mujt. Mbaron. E di që kam qef njerë të fle një 24 orësh. Edhe të ha vetëm hamburger. Kamera, prapë se prapë kamera mungu shumë. Unë veç jam ka du me pi një matcha, vla, një strawberry matcha, një boll për du me hongër dhe me flet edhe me ndi vetën shnosh e mirë, me qëto ushqime. Edhe dini, të bëj thirrje, dini, a mund është dini të lutë na me na pru një ushqim buak buak, edhe na bjen edhe një strawberry matcha, okay? Please. Dini. So nice. Hala dini ata dy dëshirat e tjera s'mi plotësoj. He has. He is so good. Shumë është i mirë për zotin. Elia Të dy edhe Jonida. Benita është mrena teze. E ke çakmakun ti? Unë e jo. Po i ke ata hyger të hapura, që ngrofin. Ata që ngrofin. Po jo, më kam çakmakun tim, problemi është që e marrin. Dhe nuk e kthejnë dhe tani nuk din ku lën çantat, e kupton? Dhe rri gjëmojnë për çakmak. Unë ata të bozë. Aman hyger. Jo, s'është s'është korrekte shpejt, fare. Cause you knew. Korrekt, mbaroj punë tak. You knew. I ke ata për jashtë me hyger për ta ndezë. Çakmaku dihet. Tani sa çakmak një jetë kemi ble, sa si kemi. Do blejmë mm. një Lamborghini po mos blejmë çakmak. S'ki që më thëmë. But you knew. Me too. But I didn't. Se po të isha pas reagim tjetër, you know. A, dhe të shumë Po të të. Poshtë i ke komplet apo? That's what I say. Unë jam unë gjithmonë, anyways. A do ndërë E di. E di. për të qafa që është rreth qafës? Je, po, Kam një bizhu, ata të Swarovski që dolën më vitet e reja. a kemi... Për rreth qafës do të shkonte shumë. Të ta një herë, modelin e Swarovskit? Ata që dolën mod. Bye, ma. Ato është 4-5 minutë, që t'ja me mbarë me krejt. Unë, ta thash, unë më duket jo me fundi. Po dhe, po, 5, 4 vete, 5 vete. Në në mod din ditë varit. E çka dishte me të thënë? I need po, po edhe ti. Ama do të thotë shpresa në i sen. O ju, vlla, për një me që të... Qa jo, jo. Në shëri për. Jo, po, vetë, a din që është një pyetje. Ti dhe vetëm do të connect to that. Mm. Jo, në që ato e kom da. Mm, e, është në të Edhe është hala. Apo jo? Gjithmonë. YouTube. Si e kam dukur edhe shumë. Nuk është s'ka faj. Dole në shok. Jashtë. Kemi më bërë ka shumë realitete. Dhe në sene vetëm. Ti po. E? Ti po. Qa? Mu ballafaqu me realitetin. Për mu është që ky realitet. Tash ti nuk dal jashtë nuk është që kam ndonjë realitet tjetër. Kemi pas bisede më jashtë. A, vallaj përgatitu pasna me ta thy hunën. Qa? Po thëmë përgatitu pasna me ta thy hunën. Në të se me asi hunën kejtë. Nuk, seriozisht. There has been nothing wrong që me thënë. You should regret this, më zmira kështu, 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 kështu. Dhe dhe më shkon dhe persona me shpo pëlqen me fillu me flet një ditë me puthë një kënë. That, never. Never. I would never in my life. Në mo që është vështirë. Në pas një lidhje me hunë bit, se kështë dhe e këtut me hunë lidhje në bit, pasha zotin. Hec bre, se... Mu, s'di kush më ka thonë. Nëse veç e kini lidhje të fort, nuk është as edhe një problem. Tash ti pa desh me të dy ku lidhje. Po, të No, të po se të thënë që s'është atë diçka super. A për një men nuk... Jo, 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 nuk është puna të lidhje. Aj, që mund të rridhin, për shumë, një simpatia, një sen. If you come here, po marova. Nëse mund të rridhin një simpatia, një sen, that's another thing. Që shto ti mos me kanë lidha fort, isha puthe, isha ba me tjera.